Me fytyrën e të kurur dhe nerv të paralizuar prej përdorimit, mjafton shfaqja në ekran e Ilirian Celibashit në këtë ditë zgjedhjesh për qeverisjen vendore për të kuptuar se Shqipëria është ende vend numro, si 30 vjet më parë dhe të njëjtët maskarenj u shërbejnë të njëjtëve maskarenjve. Ky dështak që e ka vërtetuar paaftësinë e tij profesionale dhe personale në çdo fazë të jetës, ende dele flet për zgjedhje, i njëjti që edhe si vjet nuk zhgënjeu, por i luajti kartat siç ja than ata që kanë mbi krye. Ilirianit i thon, i partit dhe kandidatët, a i registron. I thon vënoje e vënon, dile fol, a i del, mbyllë gojen, a i hesht. Ky dështak shumë përdorim shi pushtetit ende përdoret. Krye komisioneri Famkesh dështoj në identifikimin dhe numrimin elektronik, por ende vazhdon të flasë në publik si asgjë të mos kishë ndodhur. I jep të drejt vetes edhe të krekoset në media edhe të debatoj me gazetarët madje. Tipiku i shërbëtorit të mafjes ka guximin të shfaqet faqe miletit. U zhdukën në drejtim të paditur 37 milion dollar, por dështakut kjo qeverisje ja do të ndenjurat, prandaj vazhdon e quhet kryekomisioner. Ju mohua në këto zgjedhje njerëzve e drejta për të votuar, por dështaku nuk ndihet. Parakaloi në këtë fushat siç edhe në të tjera para saj, herë si kandidate, herë si eksponent fushate, kriminal me firmë vul, por dështaku nuk luan as gishtin. Ligji flen në sirtarin e zyrës së tij dhe dështaku vazhdon të quhet kryekomisioner. Shënohen rekorde kriminale plot, por dështaku nuk ndihet. Me atë fytyrën e vrerosur dhe pa nerv, del faqe miletit e raporton shifra. A e mbani mend dushkun? Dështaku ishte komisioner edhe atëherë kur u shënua ky precedent i jashtëzakonshëm i manipulimit të zgjedhjeve në formën e transferimit të votave dhe të rezultatit nga një parti tek tjetra. Dushku i 2001-shit u përsërit edhe në 2021-shin. Do të përsëritet edhe sot dhe sa kohë që dështaku të jetë kryekomisioner, do të qëndrojë në themel të manipulimit, sepse kemi dështakun, këtë specien që shfaqet në ekran e flet për shifra votimesh, ose thëndryshe rojtarin e kodit zgjedhor, këtë mjeran që kur nuk qe i zoti të mbroj as veten, as familjen e aq më pak të drejtën dhe votën e shqiptarve. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u linë si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.